Po vu Sali Berisha e ka ngrit deri këtu se i bëj kundra. Gjithkusht e për momentin kam. Asnjë se nuk takon me dal kundra. Zotri nuk iki të mitingu që të flisë Ilir Meta kundër SPAK-ut. Pra strukturat e Partisë Demokratike të Euroatlantike asnjë s'ka lëvizur. Ta gënyen e thanë s'ka struktura. Ne, nesër, në orën 18:00 në Hotel Tirana, po, ftojmë të gjitha partitë politike Euroatlantike me iniciativë të Partisë Demokratike Euroatlantike dhe gjithë këshilltarët Euroatlantik për të konsoliduar parlamentin vendor, për t'i bërë thirrjen në fundit. Ato kanë dyshtarë, kanë në partinë e tyre ato. Shqiptarët janë shumë vështirë. Ato që ishin kamë në fund, kanë vënë ke partia. Për t'i imponuar tre shqiptarë që kishte, po, po. Për t'i imponuar tre shqiptarë që kishin në kamë, janë bashkuar partinë demokratike. Ka ligur se sa iku këshilltarët e kamës. Tre këshilltarët e kamës. Ku kam qenë, po në gjenë në këshillit, prendin, hajde, hajde të prendin këshill. Se nuk e rënë mitin. Se nuk e rënë mitin. Se ku i ke këshilltarët. Se të janë njërës të cilët realisht ishin në gënyër, unë i njo ato, se të unë banoj aty, janë njërës shumë të mirë, mendonin dhe besonin tek vlera dhe tek flamuri, po përsa ko flamuri iku ke ai gjigandi që është atje, ikin njerëzit, për Sali Berishën, shikoj të kemë rapa. Zotri, Shqyqyr që e kemi, shqyqyr që e kemi. Zotëri, ata, vazhdoj bisedën? Dhe vazhdoj bisedën? Ta vazhdoj bisedën? Do mja për shleja? Jo, për lejën e merë atje, po unë ka bëjë e keni lejën. Ti, shefi i sigurisë kombëtare të Partisë Lirisë. Opozitarizmi është dërzuar nën gratave, që i kanë shpallur anglosaksonët. Edhe Shqipëria, edhe... Lul Basha, anglosaksonët. Lul Basha, Megdoni Gali, Generalici... A i mici tjetër që ishte atje, po s'po bëjo, po të regoj kush janë ato anglo-atlantë.